Përshëndetje. Sot do të shikojmë një orë përsëritje nga klasa e 7, Përqindja, gjetja e përqindjes së një madhësie. Gjatë kësaj ore ju kuptoni përqindjen si pjesë të 100 pjesëve të barabarta. Njëkohësisht, përdorni konceptin e përqindjes për të krahasuar madhësi, si dhe do të llogarisim disa përqindje të thjeshta që përdoren në jetën tuaj të përditshme. Në fletoren tuaj, merrni një katror dhe ndajeni në 100 pjesë të barabarta. Duke ndarë në pjesë të barabarta, në 10 pjesë të barabarta, dy prej brimve të ti, njërën edhe tjetërën, hiqni pingulet mbi secilën brim, mbi pjesët që e ndarjes në mënyrë të barabartë, dhe në këtë mënyrë kemi ndarë katrorin në 100 pjesë të barabarta. Ngjyrosni 25 prej tyre. Që pjesë të katrorit kemi ngjyrosur? Kontrollojmë përgjigjen. Meqense katrori ka 100 pjesë të barabarta dhe janë ngjyrosur 25 prej tyre, atëherë sipas konceptit të thyesës që dim, janë ngjyrosur 25 të qintat pjesë të katrorit. Kjo thyes 25 të qintat shprehet në përqindje 25% të tyre. Pra, janë ngjyrosur 25% të tyre. Nëse do të shtonim 4 katror të tjerë, që pjesë të katrorit të madhë kemi ngjyrosur? Atëherë janë ngjyrosur sa pjesë? 29 pjesë, mbi 100. Paras, janë ngjyrosur 29% pjesë e katrorit të madh. Nëse themi që në një arg domate 9% e tyre janë të prishura, si do ta kuptonit ju këtë? Kjo do thotë që nëse në arg ka 100 domate, 9% e tyre, pra 9 të 100-at pjesë, kokra, janë të prishura. Le të shqyrtojmë thyesat me emrus 100. Janë thyesa dhjetore. Të gjitha thyesat me emrues 100 shkruhen si përqindje. 23 të qintat, baras 23%. 124 të qintat, baras 124%. 5 të qintat, baras 5%. Por kemi mësuar që secila prej këtyre thyesave kthehet në numër dhjetor. 23 të qintat kthehet në numrin dhjetor 23 të qintat. Kjo do të thotë që 23% është e barabart me numrin dhjetor 23 të qinta. Po kështu, 124 mbi 100 kthehet në numrin dhjetor 1.24 të qintat, që do të thotë që 24% është e barabart me 1.24 të qintat. Thyesa tjetër, kthehet në numrin dhjetor 5 të qintat. 5% baras me 5 të qintat. Çdo numër thyesor kemi thënë që duke kryer hersin e numëruesit me emëruesin, kthehet në numër dhjetor. Më pas, mund ta kthejmë në përqindje. Pra, kemi thyesën 3 të pestat. Duke pjestuar numërues me emërues, e kthejmë në numërin dhjetor 6 të dhjetat. Pas shifrës së fundit të pjesës dhjetore të ndryshme nga 0, shtojmë 0 pa prishur vlerën e numrit. Do me thënë, 6 të dhjetat është e barabart me 60 të qintat. E shkruajmë si thyes dhjetore baras me 60%. Një numër dhjetor kthehet në thyes dhe në përqindje.
3 të dhjetat, baraz 30 të qintat, e shkruajmë në thyes dhjetore, baraz me 30%. Kështu, përqindja shkruhet si thyes dhe si numër dhjetor. 16% baraz 16 të qintat baraz 16 të qintat si numër dhjetor. Le të shikojmë një situatë të tillë. Në një testim matematike, Mira nga 20 pikë mori 15 pikë. Ndërsa në një testim anglishte, nga 70 pikë të mundshme mori 49 pikë. Në cilin prej testimeve ka dalë më mirë Mira? Si do t'i jepni ju përgjigje? Kontrollojmë përgjigjen? Në rastin e parë, nga 20 pikë ka marrë 15 pikë, pra 15 të 20-tat. Në rastin e dytë, nga 70 pikë ka marrë 49 pikë, 49 të 70-tat. Duke kryer thjeshtimet, 15 të 20-tat pjestojmë lart e poshtë me 5 sepse thyesa është thyese thjeshtueshme, marrim 3 të 4-tat. Duke bërë hersin e 3-shit me 4, do të merrni numrin dhjetor 75 të qintat. E kthejmë në përqindje, 75% të pikëve ka marrë Mira në provimin e matematikës. Në provimin e anglishtes, 70 të qintat e kthyer në përqindje 70%. Atëherë, duke pasur përqindjet e pikëve që ka marrë Mira në secilin testim, mund të gjykoni se në cilin prej tyre ajo ka dalë më mirë. Meqense 75% si vlerë është më e madhe se 70%, themi që Mira ka dalë më mirë në testimin e matematikës. Le të shikojmë një tjetër situatë ku përdoret përqindja në jetën e përditshme. Një bluzë kushton 20 euro. Çmimi i saj ul me 20%. Sa kushton bluza pas uljes që është bërë? E zgjidhim problemin në dy mënyra. Mënyra e parë, gjejmë sa euro është ulur bluza. Kur themi ul 20% i 20-tës. 20% e 20-tës. Baraz 20 të qintat nyjen e zvëndsoj me veprimin e shumëzimit dhe do të kemi 20 të qintat her 20. Duke kryer veprimin e shumëzimit, marim 400 të qintat baras 4 euro. Pra, çmimi është ulur 4 euro. Rrjedhimisht, çmimi i ri do tjetë 20 euro minus 4 euro baras me 16 euro. Mënyra e dytë, me që nëse çmimi është ulur me 20%, kjo do të thotë që çmimi i ri që ka bluza pas uljes është 80% e çmimit fillestar. Pra 100% minus 20% që është bërë ulja, 80% është çmimi i ri e çmimit fillestar të bluzës. Pra 80% e 20-tës, duke ndjekur të njëjtën rrugë, e kthejmë 80% në thyes. N e zvëndsojmë me shumëzim dhe gjejmë që çmimi i ri i bluzës është 16 euro. Ushtrime të tilla, situata të tilla, ju gjeni shpesh në jetën e përditshme. Shprehni në përqindje. 3 kilometra rrugë të bëra nga 8 kilometra që ishin të planifikuara për të bërë. Atëre, 3 të 8-tat. Duke bërë hersin e 3-shit me 8, gjejmë numrin dhjetor, 375 të mitat. Kujdes, e kthejmë në përqindje. Në përqindje, në vlerë përqindjes, dy shifrat e para pas presjes, të 10-tat dhe të 100-tat, do t'ju japin pjesën e plot të përqindjes. Pra, 375 të mitat
e kthye në përqindje do të jetë 37.50%. Pra 37.50%, ose lexohet 37.5%. 900 ml nga 1 litër në një lëng është ujë. Sa është ujë në këtë sasi lëngu? Atëre 900 mbi 1000, sepse 1 litër ka 1000 ml, duke kryer veprimet, gjejm që 90% e lëngut është ujë. Si përfundim, një përqindje kthehet në numër thyesor dhe në numër dhjetor. 50% e kthyer në thyes, 50 mbi 100. Bëjmë dhe thjeshtimet e mundshme dhe do të kemi në këtë rast një të dytën. E kthyer në numër dhjetor do të ishte 50 të qintat ose 50-tat. Nëse jepet thyes 1/4, në rastet kur kjo kthehet në thyes dhjetore, e kthejmë në thyes me emërues 100 dhe më pas e kthejmë në numër dhjetor dhe në përqindje. Në rastin kur thyesa nuk kthehet në thyes dhjetore, bëjmë hersin e numëruesit me emëruesin për ta kthyer atë në numër dhjetor të fundëm, në numër dhjetor të fundëm ose të pafundëm dhe në këtë rast bëjmë rrumbullakimin e numrit dhjetor dhe e kthejmë në përqindje. Nëse jepet një numër dhjetor, 46 të qintat, e kthejmë në thyes 46 mbi 100, bëjmë thjeshtime të mundshme derisa të arrijmë në thyes të pathjeshtueshme dhe njëkohësisht e kthejmë në përqindje 46%. Duke u nisur nga uljet që bëjnë shpesh në përdyqanet, në përmarketet e me radhë, shikoni uljet, shikoni dhe çmimet, krijoni situata problemore me përqindje dhe i zgjidhni ato. Punë të mbarë.